ndërsa presim që të rifillojë seanca në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pikërisht për zotin Sali Berisha, ka dalë për të folur për gazetarët avokati i tij mbrojtës Gjokuta e kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Armand Bajrami për të na treguar më shumë. Përshëndes Armand, cila ishte deklarata apo kërkesa e paraqitur në gjykatë e avokatit Gjokuta që e tha edhe për mediat? Loreta, në fakt, ka marrë një kthesë të papritur, seansa sot me në ngarkim të ish kryeministrit Sali Berisha, i cili duhet ishte ditën e sotme në gjykatë, dhe gjykata nisi të paktën para disa orësh shqyrtimin e vlerësimit të masës së sigurisë, detyrim për paraqitje dhe pengim të daljes nga territori i vendit për ish kryeministrin Berisha, kjo bazuar gjithmonë në kërkesën e bërë më herët nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por ndonëse zgjodhi të mos ishte prezent në sallën e gjyqit, zoti Berisha u përfaqësua në gjykatë në posaçme përmes dy avokatëve të tij, të cilët pretenduan se i ishin të autorizuar me një prokurë të posaçme nga ana e ish kryeministrit. Në nisje të seancës ata kërkuan kohë për të njohur me aktet e dosjes. U shty seanca me vendim të gjyqtarit Elena Gjoka për në orën 18:00, pra për të rifilluar, duke u dhënë kështu disa orë kohë avokatëve të mbrojtës për të njohur me aktet e dosjes, por vetëm pak çaste më parë ishin dy avokatët të cilët donë nga godina e gjykatës dhe deklaruan para mediave se kishin depozituar në prokurorinë e posaçme SPAK një kallëzim penal ndaj gjyqtares Irena Gjoka për akuzën e shpërdorimit të detyrës sipas tyre, dhe njëkohësisht bashkangjitur kësaj kërkese, këtij kallëzimi të depozituar në prokurorinë e posaçme, ka depozituar edhe një kërkesë tjetër në seancën gjyqësore për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Në këtë formë avokatët zgjodhën të largohen duke thënë që do t'i japin kohën e duhur gjykatës posaçme për të shqyrtuar kërkesën e tyre për përjashtimin e gjyqtares Gjoka nga seanca. Gjithsesi, përmes një komunikimi zyrtar që patëm vetëm në këtë çast nga ana e gjykatës posaçme, gjykata pretendon dhe konfirmon të paktën se do të rifilloj seanca në orën 18:00, por jemi në kushtet kur avokatët e zotit Berisha na pohuan verbalisht se nuk do të kthehen më në gjykatë, gjithmonë në pritje të një vendimarrje nga ana e gjykatës për kërkesën e tyre në lidhje me përjashtimin nga procesi të gjyqtares Irena Gjoka. Kërkesën fakt që sipas procedurës duhet të shortohet, duhet të zgjidhet një trup tjetër gjykuese që ta shqyrtojë dhe më pas të ketë një vendimarrje nëse do të vijoj ajo tjetë apo jo gjyqtare të shështjes. Jemi në një situatë jo shumë të qartë për momentin, gjithmonë referuar faktit se gjykata pretendon se do të rifilloj seancën gjyqësore në orën 18:00, ndërkohë që avokatët e zotit Berisha janë larguar në këto çaste dhe nuk ndodhen më pranë ambienteve të gjykatës, kështu që Loneta do na duhet të presim më së paku deri në orën 18:00 dies ose në një komunikim tjetër të gjykatës posaçme se si do të jetë ecuria e këtij procesi, e kësaj seance të ndërprerë dhe pa një vendimarrje deri këto momente të gjykatës sa i përket vlerësimit të masës sigurisë të dhënë në mungesë në ish kryeministrit Sali Berisha. E kuptoj, në këto momente mund ta ndjekim edhe se çfarë thanë avokatët. Faleminderit Armand. Të kërkesës për përjashtimin e saj. Shikoj, neve nuk vim këtu që të na jepet 2-3 orë dhe të lexojmë 20.000 faqe. E kupton, ne jemi për një proces të rregullt, ne jemi për një avokati, për një mbrojtje efektive, kështu që ne do të presim një herë vendimin e gjykatës dhe pastaj edhe procesin me njohjen, por kjo do të jeni në dieni dhe në kontakt. Mendja të zotit Berisha ju ka lënë juve një prokur bashkë me kolegun tuaj për ta përfaqësuar atë dhe interesat e tij, do të thotë kjo, megjithse ai ka refuzuar publikisht jetë i pranishëm, prania juaj këtu do të thotë që është në një farë mënyrë pranim për të paraqitur para gjykatës. Ai na ka autorizuar neve dhe gjykata e pranoi të vijojë gjykimin në prezencë të mbrojtjes, pasi në prokurën e posaçme të zotit Berisha janë përfshirë të gjitha takrat edhe përfaqësimi. Në rast se